Unë sem se më ka arru zopi, se nuk jetohet kështu. Në shtëpi s'kam, e divorcuarja. Vajzën të smure kam, edhe i knësi nënja. Është shumë e vështirë jeti sa me 3 të smurë, është e tmerrshme. Bashkia se bëjqysh nga 2018 se më smonë shumë ekesisht, e se asi kokën legu, asi se në botë. Një shpres kam. Me mrane armë dorë, kam aq shpres ati djeske. Në këtë mizeri, kështu, shisi po jetuar. Maria Emilioni Popa është 84 vjeçe dhe jeton në Durrës. Vuajtja dhe dhimbja kanë qenë bashkëudhëtar të jetës së saj. Fati e ka sfiduar, por nuk është mposhtur. Sot ka mbetur e vetme. Askush nuk i troket në derë, pasi vëllezërit dhe motrat që e mbështesnin kanë humbur jetën. E ka mbuluar mjerimi. Jeton në një shtëpi pa dyere dritare, pa ujë, pa energji elektrike. Ju gëzuar rrezeve të diellit e temperaturave të këtij nëntori, por ditët e ftohta po vijnë dhe me kuvertat që ka, nuk do të mundet ta mposhta carin. Ti e shep mizerjen. Kjo është jo mizerje, po kjo është një krudeltas o të jashtëmi. Njerëz pa shpirt, ti m'jep drekën, ai m'jep mjezin. Ky djali falenderoj edhe një herë vullnetin që a poshtë. Sa herë më ka thënë pa lekë. Me 70.000 pension, që të boj? Iko njena të shqinë në Gjermani, më ka pru gjellën e ngrofët sa herë, nuk jaroj zuratën. Një moshuar me një pension minimal mundet vetëm të mbjetoj në kushte të tilla. Si Maria ka me qindra, ndoshta me mira të moshuar që nuk marrin asnjë ndihmë veç pensionit, që nuk ju siguron ushqim, ujë, energji dhe ngroje. Zëri i saj është edhe më i fortë se zëri një grupi protestuesish, që së fundmi ka nisur të kërkojnë në rritjen e pensioneve. Ky është realiteti që fshihet pas numrave apo burokracive shtetërore për mira të moshuar e persona në nevojë, të cilët kanë mbetur në udhkryq. Jam paguaj goshe, më kanë pre ujtin, më kanë pre dritat, më kanë pre gjitha. Qa të bëj, më thuj. Shko mbajo, kontrollo, shko shikoj një qik. Të shkoj të lajmë ke kry që kush. Pa ulla? Pa ja, femër, ju keni ardherët, po të më vish në darke këtu mu, me një dorë maj bukën, me një dorë maj djathën edhe. Ka fshoj këshu dhe haj, qa të bojo zemër. Moma më kam të këtë të rrim. Babam të me kanë vra në tërbuf të lufke, që kanë prej kokën me lup. E moshuara falenderon të gjithë ata që e kanë ndihmuar dhe ndihmojnë. Secili prej tyre ka lënë gjurmë të pashlyeshme në kujtesën e saj, me ushqimet që i kanë dhënë, por edhe një fjalë të ëmbël kur pi një kafe e vetmuar. Maria i shtyn ditët, sot ushqehet, por nuk e di nëse nesër do të kujtohet dikush t'i siguroj një vak të ngrohtë. Ato ndihma janë vetëm sa për të mbajtur frymën gjallë. Nëse ju referohemi dokumentave, ka paketa të ndryshme ndihme për të moshuarit, siç është paketa për rimbursimin e energjisë elektrike. Maria duhet kaloj dimërin e errësirë mes të ftohtit, sepse programet mbështetëse vetëm pengi burokracive dhe paqartësive institucionale. Kontrollot shumë e pesim kanë lanë. Kur jem ftoft t'i goqë, unë stej me guverta. I kam e qëtë, shi qëtë, afet i kam ullë poshë, kam ftofët. Jam e madhe në moshë, në zemër, nuk i bëhet një asas me të patë. O Krishto shëmëri, unë jam ka urë, ja? Unë jam shumë besimtare, unë falim xhami, unë falim teqe, të dervisha t'i gjeja. Unë kam shku ke Papa Mondi. Unë them se më ka arru zoti. Këte them të vetë, se nuk jetohet kështu. Institucionet vendore e qendrore nuk kanë bërë asgjë për të. Asnjë mbështetje nuk ka marrë prej tyre. Madje është gjendur mes 2 bashkive më të mëdha në vend. Jeton në Durrës, por pasaportizimin e ka në Tiranë. Për këtë shkak, i duhet që të shkojë çdo muaj në Tiranë për të tërhequr pensionin. Një rrugëtim jo vetëm i vështirë për të, por edhe i shoqëruar me kosto shtesë. Transferimi në Durrës dhe marrja e pensionit në këtë qytet nuk do ju kushtonte asgjë institucioneve tona.
Dikur siguronte një vakt ushqimi në një qendër të ngritur nga Bashkia e Durrës, por ai projekt nuk funksionon më. Më kanë vjedhë 8 milione, pyetni atë, ajo e di 8 milione gjys, gjithë nimat. S'kam ku t'i boj, ku ta i vëzoj. Ne na kanë prej dhe gjellën atje ku a i bukë, ne i prej. Kemi 4 muj, e bashkia, ne i ka prej. Që të boj, e mësuj ti mu. Ja, buga djathë kam, të betoj mota jote, një këtu, ja dhe di, ku a djathë, po shofa dhe djathën, këtu e kam djathën. Ndërprerja e energjisë elektrike, jo vetëm kushtet papërshtatshme, po edhe në familje të cilat janë në nevojë, që janë në pamundësi ekonomike për shembull për të paguar faturat, apo që kanë përbërje të tyre për sa mafsit kuvizuar, apo që janë vetëm të moshuar, le të themi në familje dhe i ndërprin energji elektrike sepse nuk është paguar, për shembull. Ndërkohë që akoma neve nuk kemi një farë mënyre, një lloj ndihme që duhet vinë nga shteti për ato familje të cilat janë të certifikuara që janë në pamundësi objektive për të paguar energjinë elektrike. Maria nuk është një emër i panjohur për shqiptarët. Familja Popa sfidoi regjimin komunist, pasi në vitin 1985 hyn ambasadën italiane të maskuar si turist. Menjëherë kërkuan azil politik, duke kërcënuar se do të pinin elm nëse do i kthenin në duart e sigurimit të shtetit asaj kohe. 4 motrat dhe 2 vëllezrit jetuan më shumë se 4 vjet në ambasadë e më pas ju dha leje për të dërguar në Itali. 2 antar të tjerë të familjes u arratisën me erët dhe u bën shkak për vuajtjen dhe internimin e të afërmve. Kur hym në ambasadë, mas ne ramuri Berlinit, u bo primavera prageze, në pjacën Tiananmen dolën kinezët, du matë të drejta për liri veprimi, nuk e di për çaj kishin. Rumania, u vra Ceausescu, po me mu që kanë? Edhe për këtë shtëpi na kanë marrë 22 milion, ja kanë marrë vllajit. Maria në 2019 ishte fundit që u largua nga pallati që i rrezikonte jetën pas fatkeqësisë së tërmetit. Ndërtesa u shembe u rindërtua, por shtëpia e saj mbeti e papërfunduar. Nuk ka instalime elektrike dhe në çesm nuk ka pasur asnjëherë ujë. Ndihmat që merren nga fondacione të ndryshme nuk ka se si t'i përgatis për të ushqyer. Të vetmet që i bëjnë shoqëri janë macet, të cilat hyn në shtëpinë e shkatruar nga balkoni, i cili nuk ka xhama. Ditët e acarta të dimrit po vinë. 84 vjeçaria do të jetojë aty, në ato kushte që nuk ka nevojë për koment. Një dhënë alarmante që u bë publike pas censusit është plakja e popullsisë. Një kamban alarmi për të gjitha institucionet vendore që të fokusojnë vëmendjen dhe projektet e tyre te mosha e tretë. Nëse ne do t'i referohemi edhe statistikave të fundit, domethënë censusit të fundit, ne pam që kemi një plakje të popullsisë dhe kemi një rritje të numrit të moshuarve të vetmuar. Do të thotë që duhet kemi edhe një rishikim të vizionit të pushtetit lokal ose politikave lokale në drejtim të shërbimit social. Problematika sociale të tilla konstatohen në çdo skaj të Shqipërisë. Njësitë administrative, bashkitë dhe qarqet kanë specifika dhe karakteristika të ndryshme. Për këtë arsye, programet sociale të bashkisë duhet të jenë të hartuara në mënyrë të detajuar që qytetarët të marrin shërbimin e domosdoshëm. Mundësitë për të përfituar nëpërmjet projekteve janë të shumta, por me sa duket, në zyra qëndrojnë dhe paguhen persona që nuk dinë të hartojnë projekte. E kemi fondi zhvillimit shqiptar, i cili ka fonde të dedikuara për infrastrukturën, ku bashkitë duhet të aplikojnë me thirrje të ndryshme. Kemi fondin social, ku ke fondi social është fondi social për shërbime të ndryshme sociale, dhe kemi dhe fondin e strehimit. Janë dy fonde, ku përsëri edhe këtu bashkitë kanë mundësi të aplikojnë me projekte të ndryshme, qoftë për shërbime shtesë ose shërbime të munguara, qoftë edhe për ofrimin e strezave tek fondi i strehimit. Politika kryesore që ne kemi është ajo e përcaktimit të minimumit jetik, që dhe në bazën e përcaktimit të minimumit jetik të duhet që të formësohen të tëra politikat sociale të shtetit shqiptar. Ne nuk na ka pëlqyer shumë fakti që Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Çështjeve Sociale u bashkuan në një. Pse? Sepse duke qenë në një mund të marri, domethënë buxheti i përgjithshëm është përcaktohet për ministrinë edhe përpjekjet
ministrisë sigurisht që mund të çojnë ndoshta ke shëndetësia që është pjesë edhe ajo e programit social, mund të çojë ke shëndetësia diçka më tepër. Avokati e popullit, Erinda Ballanca, thotë se problemet sociale nuk arrin të shënjestrojnë varfërinë. Këto programe sociale që kemi ne, dështojnë të shënjestrojnë në thelb varfërinë, në kuptimin që nëse personat kanë vulnerabilitete të shumëfishta, ata nuk përfitojnë nga secili program i ndihmës ekonomike. Nëse përfitojnë nga njëri nga programet, nuk përfitojnë nga programet e tjera. Pushteti vendor arton programe sociale për t'i zbatuar ato në bazë të buxhetit që ka secila bashki. Përveç kësaj, çdo institucion vendor ka të drejtë të aplikojë me projekte të posaçme në qeverinë qendrore për të përfituar nga fondet e kushtëzuara, të cilat janë para të specifikuara për të mbuluar projektet bashkive. Po çfarë merrni ju? Se kuptoj. Nuk arrit dot ta kuptoj. Po shikoja këtu disa dhëna ku Fondi Social Qendror ka një kontribut të rëndësishëm në dispozicion të çdo bashkie, është qesharak në disa bashki. Pse? Për gratë me fëmijë të vetmuara, për fëmijët autik, për individ të rrezikuar në aspektin social etj, të kemi fondet dhe mos i vëmë dispozicion? Po pse? Nga komunikimet me përfaqësues të pushtetit lokal, ata kanë një tjetër qëndrim në fakt. Thonë se projekte kanë dorëzuar, por nuk janë miratuar. Si për herë, përgjegjësia nuk ka një emër. Në këtë situatë, ajo që kuptohet qartë është se parat janë aty, por mbeten pengi burokracive dhe pa aftësisë së zyrtarëve. Për të përfituar nevojiten projekte cilësore, si dhe plotësimi i kritereve të përcaktuara kur hapen thirrjet. Shpesh, mungesa e dokumentacionit skualifikon me njëherë projektin. Para 3-4 vitesh ndosha ose edhe 5-6 vitesh ishte pak e vështirë të plisje që bashkitë aplikojnë dhe fitojnë në për këto projekte. Aktualisht ka shumë bashki të cilët kanë mbi 2-3 projekte të fituara me partnerë të tjerë, qofshin antarë të Bashkimit Evropian ose qoftë me partnerë të vendeve të rajonit. Gjatë një studimi ose investigimi që kemi bërë si shoqat, ka bashki të cilët kanë përfituar çdo vit nga këto fonde dhe ka bashki të cilët nuk kanë përfituar asnjëherë nga këto fonde. Bashkive ju nevojiten ekspert të trajnuar për të hartuar projekte cilësore, por me sa duket, interesi kryesor janë projektet infrastrukturore, ato që sigurojnë rrushfete të mëdha dhe jo vuajtjet si ato të Marias që treguan pak më lart, apo allexhime të tjerë që do i zbulojmë në vijim. Ka rezultuar që sërish kanë mungesë në burime njerëzore, në aftësi dhe kapacitete. Vihet të re një nivel jo i mirë, i aftësive profesionale, i kapaciteteve njerëzore të bashkive në aspektet e absorbimit apo të thithjes së fondeve nga burime të ndryshme. Në Shqipëri ofrohen 493 shërbime sociale, publike, jo publike dhe të formës së përzier. Sistemi mbrojtje sociale i zgjeruar përbëhet nga përfitimet e sigurimeve sociale me bazë kontributet dhe shërbime dhe ndihmën shoqërore të financuar nga taksat. Zhvillimi i këtij sistemi është mbështetur nga ratifikimi i Konventës së standardeve minimale të sigurimit social. Tabela e mëposhtme paraqet shërbimet që do të duhet të ofroheshin, por në fakt nuk ofrohen. Nëse do të analizohen shërbimet sociale sipas kategorisë dhe sipas kriterit të shërbimeve sipas grupeve përfituese, tregon se në 54 bashki, ose thuajse në 90% të gjitha bashkive të vendit, mungojnë shërbimet për të rinj të përjashtuar, për viktimat e trafikimit, si dhe të rinj në konflikt me ligjin. 47 bashki, ose 77% e bashkive të vendit, nuk kanë shërbime për të rritur me aftësi të kufizuara. 36 bashki, ose thuajse 60% e bashkive të vendit, nuk kanë shërbime për të moshuar. 32 bashki, ose mos e 50% e bashkive të vendit, nuk kanë shërbime për fëmijë jashtë kujdesit prindëror, ndërsa 30% e bashkive të vendit nuk ofrojnë shërbime për fëmijë me aftësi të kufizuara. Në këtë panoramë të mungesës së shërbimeve, bëhet edhe më e qartë nevoja e bashkive për të tërhequr fonde nga qeveria qendrore, por edhe nga organizata të tjera, të cilat i ofrojnë këto mundësi. Bashki që ndodhen brenda 4 rajoneve kryesore
kemi bashkitë në rajonin e Gjirokastës, të Beratit, të Kukësit edhe të Dibrës. Bashkitë në këto 4 rajone konsiderohen si bashkitë me një varfëri sociale, ekonomike apo dhe të dimensioneve të tjera me tregues të veçantë. Unë mendoj që ajo që është problemi është që ky fond i pakushtëzuar nuk është i mjaftueshëm për të adresuar të tëra nevojat në nivel lokal. Në bashkinë e Durrësit, ende janë të dukshme pasojat e tërmetit. Shumë banorë që mbetën në qiell të hapur, ende nuk janë strehuar përfundimisht, ndërsa bonusi i qiras është ndërprer prej pothuajse një viti. I tillë është rasti Bashkim Gjikës, i cili ende jeton me qira, por ndërprerja e bonusit e ka zhytur në borxhe të cilat nuk dihet se kur do të ketë mundësi t'i shlyej. Kam këtu me qira ka po bëj gati 5 vite. I kam paguar rregullisht, siç mi kam paguar, sa më kanë dhënë kam paguar. 200 ka dhënë shteti, 200 kam paguar tu. Por tani shteti ka lalu ka levitin, edhe unë kam pa paguar asnjë centim, asnjë lek më. Edhe jam pa paguar qira, edhe për të kam ndihmojnë më shumë komshit, po thuash, edhe kanë lëmurë njerëzit që janë jashtë. Ndërtesa ku do të strehohet ende nuk ka përfunduar, në mënyrë që ai të jetojë në shtëpi e të mos paguajë qira. Kanë kaluar 5 vite nga tërmeti tragjik, por banorët ende nuk janë strehuar përfundimisht. Ky qytetar denoncoi problematikën gati një vit e gjysmë më parë në Inside Story, por situata ka mbetur po e njëjtë. Si numër ku morë, po si qelë sa jo. Për arsye se ne ato shkova pyeta atje, më tharë, po të punë, pse na duhem tender për sata ujë, tender për sata të dritave, ato këtë vetëm tendra, kompania që bëjnë ndërto. Presim këtë tender për satat e ujit e satat e dritave, këto gjëra. Ato kanë hallë kush merr tender, nuk kanë hallën kush pa punën. Krahas kësaj situate, ai dhe bashkëshortja e tij po përballen me sëmundje të ndryshme. Ai trajtohet me dializë, pasi veshkat e tij kanë dalë jashtë funksionit, ndërsa vuan edhe nga diabeti. Bashkëshortja është diagnostikuar me tumor dhe ka kryer 2 ndërhyrje kirurgjikale. Vetë jam i smunë me diabet edhe me dializë. Me fjalë që ka ora 12, 3 ditë një javë, deri në 15 ditë jam dializë. Po ashtu kam edhe grunë të smume me gjandrat, si shifen të gjandrat gjoksore, që operu 2 herë, është gati edhe për herë të po thush, edhe s'kam asnjë marrëdhënie pune dhe asnjë lek në të ardhurën. Absolutisht. Bashkia se bëj qysh nga 2018 se jam smuar shumë egesisht, e sot asnjë kokën leku. Kam plotësuar letrat edhe për social, jo, në absolute. Asnjë se në botë, Bile vetëm nuk aprovuar ka gjë, 2 fjalë kanë, nuk aprovuar. Bashkia Durrës e pyetur nga Inside Story, lidhur me programet sociale që ofron për qytetarët, apo aplikimet që ka bërë për të përfituar nga pushteti qendror, tha se ka aplikuar për projekte të ndryshme dhe në disa prej tyre është shpallur fituese, jo vetëm në projektet në qeverinë qendrore, por edhe me bashkëpunëtor të huaj. Popullsia e Bashkisë Durrës është 327.828 banor. Familjet pastreja të regjistruara zyrtarisht janë 6.200. 6.200 familje janë të pastre, nga të cilat 1.500 banojnë në banesa ish-pronë private dhe 640 familje të pastre jetojnë në banesa të ndërtuara me fondet e shtetit e kontribut vullnetar mbi shtëpitë e pronarëve dhe shtesa anësore. Në datën 1/2024, në sistemin e-Albania, rezulton se kanë bërë kërkesë për të përfituar nga programet e strehimit social 2552 familje. Projekti fundit që Bashkia Durrës ka aplikuar është për zgjerimin e shërbimeve të integruara sociale për fuqizimin e individëve në Bashkinë Durrës. Mbetet për të parë nëse do të konsiderohet i vlefshëm për financim. Bashkia e Elbasanit ka numrin më të madh personave me aftësi të kufizuar, të cilët marrin kemp. Këto të dhëna të shërbimit social shtetëror tregojnë nevojën e madhe të kësaj zone për ofrimin e projekteve të ndryshme në ndihmë të shtresave në nevojë, ku një vend të rëndësishëm, zonë edhe fëmijët me nevoja të veçanta.
qofse je një grua me ndihmë ekonomike dhe je edhe subjekte e dhunës në familje, le të themi do të marrësh njëra nga pagesat. Familja Ergeta Debrovës u godit nga dy humbje të mëdha të njëpasnjëshme, duke lënë familjen në vështirësi të mëdha ekonomike. Nëna e 3 fëmijëve fillimisht humbi bashkëshortin dhe vetëm 10 ditë më pas, infarkti mori jetën edhe vjerit të saj. Sot, ajo jeton me 3 fëmijët dhe vjerën në Bradashesh. Gjendja ekonomike e familjes sa vjen e rëndohet më shumë. Ajo e ka të pamundur të punoj, pasi vajza e madhe vetëm 13 vjeçe është e smur dhe ka disa diagnoza të mbivendosura, të cilat i pamundsojnë jetën si një fëmijë normal. Duhet një ndihmë për gocën. Vajza është 13 vjeçe, është e smurme, me epilepsi, përpëmbetje mendore, paralizë cerebrale dhe ndopsi muskulare. Gocat me ilaçe trajtohet. Këto merr ilaçe, po s'ka përmirësim asnjë lloj përmirësimi asnjë gjë. Është me Pampers, nuk reagon fare. Nëna e 3 fëmijëve e ka përqendruar gjithë vëmendjen e saj tek vajza e cila nuk shkputet asnjë moment prej saj. Pavarësisht gjendjes së rëndë të vajzës, Ergeta synon që ta dërgojë për një kontroll mjekësor jashtë vendit, në mënyrë që të ketë një përmirësim sado të vogël. Unë për vajzën du që ta çojmë një kontroll, një vizitë jashtë shtetit, ku ishte vogël më kërkuan për ta çunë në Itali dhe në Turqi. Sepse ajo nuk ulet, nuk ngrihet dot vetë. Ulet dhe s'ngrihet dot. Edhe ka dopsi muskulare. Këtu në Shqipëri nuk ka që ti kontrollojnë ato dopsit muskulare, sa i ka si. Familja jeton me të ardhurat nga kempi, kujdestaria dhe pensioni, të cilat mbeten të pamjaftueshme për një familje me 5 antar, ku asnjë prej tyre nuk është në marrëdhënie pune. Ne shikojmë që në ato familje të cilat janë familje me fëmijë dhe kanë edhe probleme të tjera, pra edhe nëse ata marrin ndihmën ekonomike, problematikat nuk janë të vogla në lidhje me strehimin e këtyre familjeve. Bashkia e Elbasanit i tha zyrtarisht Inside Story se përgjatë 2 viteve të fundit ka arritur të zbatojë disa projekte për shtresat në nevojë. Aktualisht zbatohen 9 projekte, të cilat janë edhe me fonde të huaja. Megjithatë, nuk kemi specifikime sa ju takon fëmijëve me aftësi të kufizuar, të moshuarve, atyre që ka nevojë e trajtohen me ndihmë ekonomike të tjerë. Kjo bashki mbetet në pritje të përgjigjes për 2 projekte të tjera, Zyrë Karriere për të rinjt, Porta e Kalas, vendi i rëndësishëm zhvillimi, aplikuar pranë Agjencisë Kombëtare të Rinisë, si dhe shërbime lëvizëse për personat me aftësi të kufizuar dhe mosha e tretë. Synimet e ardhshme mbeten infrastruktura në shkolla dhe përmirësimi i saj. Sa ju takon stafit të projekteve, Bashkia e Elbasanit ka ekip profesionistësh të trajnuar, por edhe bashkëpunon me UNICEF dhe USAID. Pavarësisht situatës, ky institucion i pushtetit lokal pranon se ka patur raste që nuk ka mundur të shfrytëzojë tërësisht fondet që ka në dispozicion. Pra parat kanë qenë aty, por nuk kanë shkuar dot tek nevojtarët. Kuksi është cilësuar vazhdimisht si qarku më i varfër në vend, që është bërë shkak për largimin masiv të rinjve në emigracion. Faktorët janë disa, por kryesore mbetet gjendja ekonomike e banorëve të kësaj zone. Inside Story takoi Benjamin Dyrmishin, i cili jeton në Senalev. Ai tregon se jeta është vështirësuar për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore, si dhe mungesës së ujit për vaditjen e tokave bujqësore. Punësimi është pothuajse zero, jo vetëm për mua, por të gjithë. Rrugët, infrastrukturën e kemi për tokë. Asgjë nuk është rregulluar. Ne janë ndërprerë edhe kanalet e ujitjes, për cilën neve i kemi ujtur përpara. Dyrmishi thot se ka një djalë dhe bashkëshorten, ndërsa të ardhurat e tij janë 5.000 lekë të rinj në muaj. Ai kërkon që situata, nëse nuk përmirësohet, të paktën të qëndrojë në gjendjen e mëparshme, në mënyrë që mund të punojë tokën dhe të përfitojë nga prodhimet bujqësore. Tani ndihma ekonomike për 3 individ që unë subvencionohem, paguajmë nga shteti me 5.000 lekë të rinj, apo 50.000 të vjetra. Ashtu si që quajmë ne. Në qoftë se do të kishte ujitje, të paktën ashtu si që ka qenë. Në qoftë se do të kishte infrastrukturë, edhe jetohet, sepse ne vetë punojmë, nuk kërkojmë punë nga shteti. Pavarësisht panoramës së zymë të qarkut më të varfër në Shqipëri, Bashkia e Kuksit nuk ka parashikuar buxhet për projekte sociale
dhe nuk ka aplikuar në thirrjet e pushtetit qendror dhe as në shoqata apo burime të tjera të ardhurash. Pra asnjë adresim për shtresat e zhytura në mjerim. Pra të parë një buxhet është pamjaftueshëm, për arsye sepse mjafton të shikojmë sa është masa e ndihmës ekonomike që merr, apo masa e pagesës për aftësitë kufizuar që merret. Po flas vetëm për masën, pa folur për pengesa dhe kufizime të tjera. Dhe nuk i plotson edhe kushtet minimale të një jete dinjitose këtyre persona. Duke folur për kufizime të tjera, pastaj janë shumë nga këto pagesa fillojnë në një farë mënyrë nuk i jepen gjitha kategorive. Sipas të dhënave zyrtare, trajtohen me ndihmë ekonomike 4263 familje dhe 3170 individ me këmbë. 475 familje kanë trokitur në dyert e kësaj bashkie dhe kanë kërkuar strehim. Vlera e ndihmës ekonomike në Shqipëri ka mbetur gjithsesi e ulët, megjithëse ka pasur përmirësime vit pas viti, por të tëra këto përmirësime nuk kanë arritur që ta çojnë vlerën e ndihmës ekonomike as afër minimumit jetik. Kemi kërkuar edhe indeksimin edhe të masës së ndihmës ekonomike, jemi duke përgatitur tani një rekomandim pikërisht për këtë çështje. Inside Story ju drejtuaj 61 bashkive në vend, duke kërkuar të dhëna lidhur me numrin e projekteve që kanë aplikuar dhe se sa prej tyre kanë arritur të përfitojnë. Gjatë kësaj analize me të dhëna, të marra drejt për drejt nga bashkitë, rezulton se ka bashki të cilat nuk kanë aplikuar me asnjë projekt e përjedhoi nuk kanë përfituar. Përveç bashkisë së Kukësit, edhe bashkitë Përmet, Konispol, Mallakastër rezultojnë se nuk kanë hartuar asnjë projekt. Arsyet mbeten mungesa e stafit për hartimin e projekteve. Ka raste të tjera që janë hartuar në vazhdimsi projekte, por nuk kanë rezultuar fitues. Për gjatë 3 viteve të fundit, Bashkia e Kavajës ka hartuar disa projekte, por nuk është shpallur fituese në asnjë prej tyre. Në 3 vitet e fundit, bashkia ka aplikuar në fondin social dhe nuk është shpallur fituese. Në thirrjet publike kemi aplikuar për infrastrukturë rinore, e cila ishte ndërlidhur me çështjet e shërbimeve sociale, por gjithashtu Bashkia Kavaj është refuzuar. Edhe pse bashkia mund të dërgojë një projekt propozim, i cili përmbush të gjitha kushtet dhe merr pikët e nevojshme për t'u konsideruar për financim, shpeshherë ndodh që nuk ka buxhet të mjaftueshëm për të financuar projektin dhe për këtë arsye, 2 projektet e mosipërme për ngritjen e 2 qendrave multifunksionale janë refuzuar. Bashkia ka tentuar të përfitojë edhe nga fondet e huaja, por nuk ja ka dalë të jetë fituese. Në këto kushte dhe pas refuzimeve të njëpasnjëshme, Bashkia e Kavajës ka ndjekur strategjinë e kundërt. Ka hapur një thirrje për projekte dhe kërkon donator. Në këtë rast, duhet theksuar se bashkitë, pavarësisht nëse janë të mëdha me një numër të lartë banorësh apo të vogla, sërish ka nevojë për më shumë buxhet. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor, Arbian Mazniku, tha se gjatë 3 viteve të fundit janë fituar e zbatuar 10 projekte sociale në bashki të ndryshme të vendit. Nga baza e të dhënave për gjatë 3 viteve të fundit janë zbatuar 10 projekte me karakter të shërbimit social, të mbështetur nga partnerët e zhvillimit, konkretisht në bashkitë Elbasan, Kamës, Tiranë, Lushnjë, Shkodër, Sarand, Fusharës, Tropoj dhe Kukës. Ministria Përgjegjëse e Pushtetit Lokal thekson se në hartimin e projekteve, problem mbeten burimet njerëzore të pakualifikuara në hartim projektesh dhe kryesisht në bashkitë e vogla. Pak a shumë, këta e konfirmuan edhe ekspertët. Problemi qëndron se janë pikërisht bashkitë që kanë më tepër nevoja, atyre që ju mungon ekspertiza. Sipas raportit të financave vendore të vitit 2023, të publikuar në muajin maj 2024, 4% të ardhurave të vetë bashkive shkon për të ndihmuar banorët, që kanë probleme ekonomike dhe sociale. Kjo shifër është vetëm pjesa që financohet nga vetë bashkit për këtë funksion, ndërkohë që funksioni mbrojtje sociale financohet nga buxheti i qeverisjes qendrore, në formën e transfertës së kushtëzuar. Bazuar në raportet e performancës së bashkive për vitin 2023, rezulton se Bashkia As ka përqindjen më të lartë të familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike në raport me popullsinë rezidente. Fondet e kushtëzuara parashikohen në buxhetin e shtetit dhe ju shpërndahen institucioneve, të cilat më pas hapin thirrje të ndryshme për bashkitë dhe përcaktojnë kriteret. Pas shqyrtimit të dokumentacionit, shpallen projektet fituese. Ministria e Financave
ta për Inside Story, se në këtë mënyrë fondet shkojnë në përputhje me objektivat e qeverisë. Ligji 9936 për sistemin buxhetor në Republikën e Shqipërisë i ndryshuar thekson se fondet nga transferta e kushtëzuar, grantet apo projektet specifike financohen tërësisht sipas destinacionit të institucionit që i akordon. Referuar ligjit 139, neni 40, përveç qeverisjen vendore, asnjë transfer të kushtëzuar e dhënë nga qeverisja qendrore nuk mund të përdoret për qëllime të tjera, përveç atyre të përcaktuara në grantin apo transfertën përkatëse. Problematikat sociale që adresohen tek Komisioneri kundër diskriminimit janë të shumta dhe konsistojnë kryesisht në mungesën e shërbimeve, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga i qendror. Një pjesë e madhe lidhen me aftësinë e kufizuar, mos aksesueshmërinë. Pjesë tjetër lidhet me heqjen nga puna për shkak bindjeve politike. Një nga problemet më të mëdha që ne shohim lidhet me çështjet e përfitimit bursave, që sidomos fëmijët që vijnë nga familje nevojë duhet marrin. Në këtë ne shohim një mangësi shumë të madhe dhe një përpjekje për larje duarsh midis qeverisjes qendrore dhe asaj vendore. Problematik tjetër që edhe këtu kemi shqetësime të mëdha, këtu pastaj ka dhe organizma ndërkombëtar që kanë dhënë rekomandime specifike për shtetin shqiptar, lidhet me strehimin. Me strehimin e familjeve rome dhe egjiptiane në kudo në Shqipëri. Nëse i referohemi strategjisë së mbrojtjes sociale 2024-2030, shpenzimet publike për mbrojtjen sociale arrin 10% të prodhimit bruto për vitin 2022. Dokumenti ju referohet të dhënave të Instat të vitit 2021, ku konkludohet se rreziku për të qenë i varfër ose i përjashtuar social ishte 43.9%. Buxheti total që shkon për ndihmën ekonomike është 0.3% e prodhimit bruto. Kjo përkraje nuk ka asnjë ndikim në uljen e varfërisë. 95% e transfertave të programit të mbrojtjes sociale janë pagesa. Të dhënat e Bankës Botërore për vitin 2023 tregojnë se 11.4% e PPB-s në Shqipëri shkon për përfitimet sociale. Kjo është një normë e ulët në mesataren e vendeve të Ballkanit. Vende si Bosnia dhe Hercegovina dhe Maqedonia e Veriut alokojnë thuajse 20% të PPB-s së tyre për përfitime sociale. Kjo reflekton një prioritet më të ulët të Shqipërisë për shpenzimet në mbrojtjen sociale krahasuar me vendet e rajonit. Komshia për balë kush e di se sa herë jep një pjatë gjellë ose çdo gjë që bën na thot se e di që s'ke bërë asnjë gjë për çunin. Ja këtu kemi arritur duke marrë bukë të ftohta në furrë bukës me gjysmë çmimi. Kjo është Valbona Aliti, të cilën vështirësitë e kanë kthyer në krye familjare, infermiere, kujdestare të birit të smur, pa harruar edhe përgjegjësitë e saj si zonjë shtëpisë. Familja përbëhet nga 5 antar, 3 prej së cilës janë të smur dhe ka nevojë për shërbim të vazhdueshëm. Unë kam djalin të smur, me autizëm, është 15 vjet, është smurur në moshën 3 vjeç e 3 muaj. Kam burrin me 5 unaza në zemër, me probleme kardiake, që i ka rënë infarkt, që në moshën 40 vjeç, me diabet të lartë, dhe së fundmi i ka rënë dhe smundje zjarit edhe i ka dalë dhe dhjamët që nuk bëhet operacion. Dhjami i ka dalë të pjesa barkut. Pastaj kam edhe vjerën, ajo është e paralizuar, ka edhe ajo smundje kardiake, është me 5 unaza në zemër. Tani e ka 18 me 10 tensionin. E ka goxha të lartë. Jo vetëm përgjegjësia për kujdesin e tyre, por edhe blerja e ilaçeve është kthyer në një sfidë për Valbonën, e cila përpiqet shumë, por nuk po arrin të gjejë një zgjidhje. E vetmja që ndihmon është një farmaciste që jep medikamente me listë, ndonse i di kushtet në të cilat ndodhet familja. Për vjerën unë shpenzoj 50.000 lekë sepse pjesën tjetër e ka rimbursimi. Kurse për bashkëshortin janë 190.000 lekë përveç ilaçeve të diabetit që i rimburson shteti, pjesën tjetër i ka të gjitha me lekë. Kurse për djalin nuk rimburson asnjë lek. Do me thënë gjitha ilaçet që marr për djalin, unë i marr me lek. Djali ka patur probleme shumë me veshin se njëri vesh e ka të shpuar.
Edhe kemi 6 vjetë që luftojmë me atë problem. Ilaçet e veshit i shkonin 60-70.000 lekë në muaj. Të ardhurat e familjes janë të pakta, ajsa të gjitha së bashku nuk mjaftojnë vetëm për medikamentet, pa llogaritur kosto dhe shpenzimet të tjera, po ashtu të domosdoshme. Valbona përpiqet të gjejë forcë për të vazhduar përpara, por askush nuk i ka ardhur në ndihmë. Sëmundjet nga të cilat vuajnë familjarët janë të pashërueshme dhe duhen trajtuar në vijimësi, por për të, gjithçka sa vjen e bëhet më e vështirë. Është shumë e vështirë, jetesa me 3 të smur, është e tmerrshme, nuk. Unë kam vetëm një vajzë, ajo është në shkollë, edhe vajzën vazhdimisht e kam hequr nga shkolla, sepse çoja njërin në spital, edhe duhet të lija vjerën me djalin me dikë këtu në shtëpi, se mua djali nuk ma mban asnjëri. Gjendja ekonomike këtu është, nuk di çfarë të them. Më herët Valbona është përpjekur që të punojë në mënyrë që të ketë ardhura, por me rritjen e djalit, i cili është me autizëm, kjo ka qenë e pamundur. Askush nuk mund të kujdeset për të birin përveç saj. Pasojat e kësaj përkujdesje kanë lënë gjurmë në trupin e nënës, e cila tregon se agresiviteti i djalit ndaj saj vjen gjithnjë në rritje. I ka bërë divan në cop-cop. Unë nuk punoj dot. Nuk punoj dot se kam edhe këta kam të smur, po edhe djali është rënduar shumë. Nga mosha 12 e këtej, Silvi, edhe për shkak të terapive, është bërë shumë agresiv. Me mua si nën, edhe ndonjëherë motrën e godet, po me mua si nën, nuk e përballoj dot ndonjëherë, më bën të vdekur. Valbona apelon për ndihmë, troket në dyert e çdo institucioni, por janë të pakët ata që e kuptojnë, besojnë e ndihmojnë. Ajo tregon se ka patur raste që i kanë trokitur në derë me një pak ushqime, por kur kanë parë që ajo ka një çatim mbi kokë, i kanë marrë ushqime dhe janë larguar. Për të kuptuar përhapjen e varfërisë, nuk ka nevojë të largohesh nga metropoli i vendit, ku qarkullon një pjesë e madhe e flukseve të ekonomisë shqiptare. Bashkia e Tiranës ka aplikuar dhe fituar dhe zhvillon shumë projekte sociale në territorin e saj. Megjithatë, me përqendrimin e popullsisë në kryeqytet, nevojat janë ende të mëdha. Në territorin e Bashkisë Tiranë për vitin 2024 në sistemin e ndihmës ekonomike trajtohen 2234 familje dhe 24312 persona me aftësi të kufizuar, të regjistruar dhe që përfitojnë masën mbështetëse të aftësisë së kufizuar, të ndarë në kategori të ndryshme. 6495 me aftësi të kufizuar fizike dhe mendore, 1611 kujdestar të tyre, 1822 persona të verbër dhe 619 kujdestar për verbrin, 903 paraplegjik dhe tetraplegjik dhe 897 kujdestar për ta. Zyrtarisht, Bashkia Tiranë i tha një saj story se synon shtrirjen e shërbimeve komunitare në të gjithë territorin administrativ, duke mundësuar kështu mbulimin me shërbime sociale të gjithë individëve e familjeve në nevojë, si dhe atyre me nevoja specifike. Unë shtëpi s'kam, e divorcuarja, vajzën të sëmure kam, e vetme si nën jam. Ermira Lipo, po përballet e vetme me të gjitha vështirësitë që i kanë rënë mbi supe. Ka hequr dorë nga gjithçka dhe ka vetëm një qëllim, të kujdeset për Elonën, vajzën e saj e cila në janar bëhet 11 vjeçe. Në trupin e Elonës janë kryer 23 ndërhyrje kirurgjikale, por ende ka nevojë për ndërhyrje të tjera. Jam nëna e 2 fëmijëve. Kam lindur një gocë me probleme. Goca ime tash i bën 11 ditë në janar. Ka 11 vjet vetëm operacione ka bërë. Deri tash ka bërë 23 operacione. Elona ka dëshirë të shërohet, që në të ardhmen të bëhet mjeke dhe të mund të ndihmojë të gjithë ata që ndodhen në vështirësi shëndetësore siç është ajo sot. Përpiqet të ndjek mësimet në shkollën Ardian Klosi në Tiranë, por e ka të vështirë të mbajë mend dhe të qëndrojë gjatë. Ka shumë dëshirë të shkojë në shkollë, në aktivitete, po më mërzitet shpesh. Kërkon të luaj dhe ajo si shoqet e saja. Më shprehet shumë herë që mami pse je mërzitur, mami pse mërzitesh, unë do bëhe mirë. Ka vende këtu ta fiskoj e di. Ka vende. Përballë nevojave të shumta, të ardhurat janë të pakta për këtë familje. Medikamentet kushtojnë,
ndërsa ndërhyrjet e realizuara në Turqi janë bërë të mundura fal donatorëve dhe shoqatave të ndryshme që kanë kontribuar për të. Unë po I lem një 7-8 vit po një që jetoj këtu në Tiranë, vetëm për shkak të Gocës. Jetoj me qira. Qirane kam 200.000 lekë. Të ardhura vetëm të ardhurat e kempit, që marrë kujdestarin 130, edhe ato 200 e ca merr Goca. Qita ndryrjet e lona që ditën që kur ka lindu, deri më sot e lona vetëm me këto shoqatat e shmarë. Më kanë ndihmuar shoqatat shumë. Njerëzit, se vetë si a dalë dot. E vetmja mbështetje që ka ardhur Ermirës është nga pushteti vendor, duke I rimbursuar bonusin e qiras, por vazhdimisht ka pasur vështirësi në sigurimin e një kontrate me qiradhënësin. 2 vite ka humbur bonusin pikërisht për këtë arsye, ndërsa tani e ka të siguruar deri në muajin dhjetor. Po unë ju kërkoj dhe ju bëj thirrje me gjithë shpirt dhe ju kam thënë 100 herë që ju lutem më ndihmoni me një shtëpi. Mjaft sa pampers nuk më dalin. Unë sot jam pa ngrofi, s'kam ngrofje. Kushtet I kam, asnjë gjë nuk kam unë këtu, vetëm rrobat e trupit kam. Gjendja shëndetësore 11 vjeçares ende nuk është stabilizuar. Ka nevojë për një ndërhyrje tjetër kirurgjikale dhe kjo mund të bëhet sapo të bëhen 6 muaj nga ndërhyrja e fundit. Përsëri neve jemi për të shkuar në Turqi. Goca më fal ka probleme me zorën e trash dhe I kërkohet një ndërhyrje tjetër. Shqipëria është ndër vendet me përqindjen më të lartë të personave me aftësi të kufizuar, në rrezik për të qenë të varfër apo për të provuar përjashtim social. Në vitin 2020, rreth 55% e popullsisë mbi 16 vjeç me aftësi të kufizuar në Shqipëri jetojnë në familje, të cilat provojnë të paktën një ndër 3 rreziqet e varfërisë dhe të përjashtimit social. Rrezik për të qenë I varfër, individ thellësisht të privuar materialisht, si dhe individ që jetojnë në familje me intensitet shumë të ulët në punësim. Kjo shifër është e lartë në të gjithë vendet e Ballkanit dhe është shumë e lartë se në vendet e Bashkimit Evropian. Dramat sociale në vendin ton nuk njohin kufi, I gjen kudo që e syt. Jo bën që nevoja për mbështetjen e pushtetit vendor e qendror të jetë gjithmonë më e madhe. Drejtuesit lokal duhet të informohen mirë për problematikat e banorëve dhe të gjejnë zgjidhje për ta. Thjesht e kanë avantazh faktin që një popullsi e vogël ke mundësi ta kontrollosh më mirë, ti evidentosh më mirë, ti listosh më mirë, ti njofsh nevojat të këtyre grupeve, të këtyre komuniteteve me aftësi ndryshe ti njofsh më mirë. Në këtë aspekt bashkitë duhet të jenë më të orientuar. Ekspertët e pushtetit vendor argumentojnë se rritja e pagave do të ndikojë pozitivisht në performancën e bashkive dhe kualifikimin e stafeve. Por nga ana tjetër, rezulton se këtë mundësi kryebashkiakët e kanë shfrytzuar për të rritur pagat e tyre, më shumë se të pjesës tjetër të stafit apo ekspertëve, të cilët janë të domosdoshëm jo vetëm në artimin e projekteve, por edhe në menaxhimin efikas të bashkive. Pra bashkitë vuajnë, sidomos bashkitë e nivelit të mesëm dhe bashkitë e vogla, ndërsa bashkitë e mëdha janë pak më mirë në këtë drejtim, në drejtim të burimeve njerëzore. Kjo ka qenë rezultat I pagave, por që tani ky problem është zgjidhur. Kështu rezulton se kryetari e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, rriti rrogën e saj nga 1.850.000 lekë në 2.900.000 lekë të vjetra në muaj. Ndërsa 3 zëvendës kryetarët paguhen 2.250.000 lekë të vjetra nga 1.600.000 lekë që merrnin më parë. 2.900.000 lekë është paga e kryebashkiakut të Fierit, Armando Subashi, ndërsa 3 nënkryetarët do të paguhen 2.200.000 lekë në muaj. Kryetari I Bashkisë së Korçës, Sotiraq Filo, arriti rrogën e tij nga 1.700.000 lekë në 2.600.000 lekë. Nënkryetarët e bashkisë do të paguhen nga 1.450.000 lekë që kishin më parë në 2.050.000 lekë. Grupi I bashkohet edhe kryebashkiaku I Tropojës, Rex Byberi, I cili ndonë se është në arrest shtëpie, e ka rritur rrogën e tij në 2.400.000 lekë në muaj. Për këtë është kujdesur nënkryetaria Zyra Islamaj, e cila do të përfitojë 1.850.000 lekë në muaj, e cila aktualisht është dhe në krye të bashkisë. Nevojat e qytetarëve janë të mëdha, për më shumë fonde, projekte dhe mbështetje të drejt për drejt nga pushteti vendor. Mënyra se si po veprohet mund të mos jetë e duhura, pasi rezulton se nga qeveria qendrore në 3 vitet e fundit janë financuar 10 projekte, ndërsa aplikimet e bashkive kanë qenë të shumta.
Diku projekte të pasakta, e diku mungesa e vullnetit për t'i miratuar. Ndryshimi i strategjisë mund të ishte i rëndësishëm, jo vetëm për rastet që trajtuam në këtë dokumentar, por për shumë raste të tjera, të cilat janë në çdo skaj të Shqipërisë. Burokraci dhe procedurat nuk mund të jenë pambarimisht justifikimi. Njerëzit në nevojë nuk mund të orvaten e mbeten peng të dokumentave, teksa në zyra qëndrojnë punonjës të paftë që nuk dinë të tërheqin fondet për njerëzit në nevojë. Fondet të cilat janë thërrime, krahasuar me tenderat korruptiv që zhvasin miliona euro.